Ka prej. Mos u prej koma, ku mund si mos u prej? Mos mund të prej kem koma dhe. Mos u prej koma. A e dëshuron kom të ava? Ka mundësi, ka mundësi. Mundësi të janë. Po, ka mundësi, po mundësi a si ipe, ta vëdim. A di që tha prom? Qa tha? Tha, jëmë knasht të kom ka kap hopa, tha Florenti. A, kom qep shtu. Ja, mos i ka të zonë, mos i ka të zonë, përshë prom. Mos fajnë. Si kësh? Mos përshë përrejtë, se zbanë. Ja, më sfojnë është. A, ke mikrofonin që atë? Okej. E zonë në kam shto? Falë. A, jo, kishe... Kishe pezanë vështë këshyre. Ja, më falë vështë, ja. Zbë me përpësh... Jo, e jo në jesë, bëzë tash e jo në jesë, më sfojnë. Ja, ja, thëmë... Pa ti më sfojnë. Ja, shtu, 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 sht. Që bërë njësë është, që nga nga. U avokat, që. Që. Dhe në ratë, ej. Ratë? Tu s'ko me dhe më ratë, kënë më kënosh, të më shkri krejtë. Sa, pa neve s'ko shkri në jeme. Ja, s'u kënosh, në po kërkone që në. Në në shëmë shëfë mu, kur thu, të shkri në më shëfë mu. Po dhe? Po ishë përmëm shqipë, të ka Renesa? Po ora më dole, të Renesa s'ka... E pëse këtë fulja? Jo, mund më të ka Renesa, mus me këthi shpindën. Ja thosht, u shkoj. Anë i këtheron dhe i rrim, pra mus me shqipë. Jo, më ju këthu juve... Ja, më s'pëleka me buma betis, juve qka? Asë kur të është rrejnë me fulj dikush për të gjeshin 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 për. A ta bini qemi me lesh? E përsi këthe, për t'i në këtë rrasë, ja ke këthi Rinesë shpinden. Me me Rinesë në që? A, që me Rinesë? Rinesë atë të të gjumë. Ju e kini shkine i shkimin. A ta bini qemi me lesh? Po, ma që këne i shkimin. A ta bini qemi me lesh? Mlonit të duja të bashkë. Bja. Me shkushtë me pagese, ja. Transporti. Ose shko me në bashkë hepe opa, dhe shko me në bashkë. Ja, s'ko mund t'i mi popa, se... Ato i pinë. Qa, kam zërë me të nërë? Jo, herën e parë, atje i kanë lënë. Aha, qashtu? Jo, s'kishin dërë gjë. Qa, atë? Ti eshte kishin dërë atje. Kravatin e kuja ka i pëjsh? A s'ku kune si ka prisheq? Si ki prish? Tre i kam prish dhe i kam ndresh i shtë jargonin. Kravatin e ty tonë në shprish. A për sekret? Kravatin tonë e ka prejk. Tre sekret ti veç. Hajde, mos më shëfë atje. Qa, dhua mërë daku ti? Ik vajtë ti? A vëllu në domino? I dik shpirti për mrena. O, supon Allah. A vëllu në domino? Allah shëronë, sa më shpirt. Ishallah. Gjena, vëllu në domino. Apo, që shë zhërë, gjenaja, apo ve? Gjenarë, këta. Apo, ja gjenaja, shë zhërë. Rush. Pa pra. A dikush? Rush domino. A dikush? A di cilë është? Apo njërë? Apo njërë? Si dush.